E fekti qershive në trupin ton. Qershit janë një frut i vogël, por me vlera të mëdha ushqyese ku cilësohen si një ilaç i vërtet për organizmin ton. Duke nisur nga rreziku për zemrën, mbron nga kanceri dhe nga shumë sëmundje të tjera. Efektet pozitive në organizmin ton janë të shumta, andaj konsumimi i tyre do të ishte edhe shumë i nevojshëm. Sipas mjekëve, qershit pengojnë oksidimin e kolesterolit të dëmshëm, LDL, i cili i dëmton enët e gjakut. Për të pasur zemër të shëndosh, ne duhet të konsumojmë sa më shpesh qershi. Qershit na sigurojnë nga sulmi në tru, duke ndikuar në zvoglimin e arteriosklerozës. Po ashtu, sipas disa studimeve të fundit, qershit kanë rol edhe në parandalimin e nisjes së kancerit për shkak të përmbajtjes vitaminoze dhe fibrore, si dhe në reduktim të inflamacionit dhe lehtësim të dhimbjeve.